Shtyet në muajnë martë sezoni dimrori provimeve për studentët e digjitha universiteteve publike. Vendimi është marrë nga Senati me qëllim që zjedet për dretuesit e universiteteve publike të cila do të mbaje në datë njëzet shkurt të mosnikojnë tek studentët. Zgjithi do të përshqin të gjithë persona që kanë pozicione dretuese duke filuar nga dekani, shefat e departamenteve dhe stafe studentore. Rektori Universitetit të Tiranës Dori Kule bërit të ditur se Senati ka miratuar regulorin për funksionimin e zgjedive, ku përcaktojt se komisioni do të kryohen me short. Kjo është mesajji tjetër që unë dua të shpërndaj strukturave universitare, kandidatve që do të, do të konkurojnë, që gardën të abenjë sa më intelektuale, sa më pak intriga, sa më pak kulisa, në mënyrë që shëqëria e shqiptare të universitetet të shofin institucionet që vërtet ato i respektojnë. Në regullore nuk është ven asë një pengesë, të gjithë kanë të drejtë të garojnë, të konkurojnë me programet e tyre përkatse dhe asë një loj pengese moshore apo zdo loj pengese tjetër nuk është parashikuar në regulore përkatse. Kreu i rektoratit Universitetit të Tiranës rikonfirmoj kandidimin e ti në postin eksistues, ndërsa bërit të ditur se ditën e jente do të ngrijet komisioni zjedhive, ku do të registrojnë të gjithë kandidaturat. Kule se reagimi studentve lidur me mbrojtje në detyruar të gjuhës angleze është i drejt, pasi Ministrija Arsimit dhe Shkencave ka ndërhyrë duke të sënuar ligjin. E kam ndekur reagimin e drejt të studentve në lidhje me disa problematika që ata kanë për anglishtin. Në mënyrë të pat drejt, Ministrija Arsimit ka ndërhyrë në kompetensat e universitet. Ka dërguar një udhësim ku ka përsaktuar nivellet e, e, në pashaportën e gjuhës angleze, nivell e provimit, e testit, nivele tila që me të drejt janë të paric. Bile, nivellit së një, është nivell që edhe anglisht folësit, ata që kanë lindur në vëndë anglisht folëse, e kanë të vështirë. Rektori i quajti akt kriminal incidentin e ndodhur dite në hëna ambjentet e fakultetit të gjuve të huaja, ku është dënuar i shdekani këti fakultetin në ndavarfi. varfi. A ju bëri thire organeve kompetente të marin masat përkace, ndërsa u shpreseve primet të tila nuk do të tolerohen.